Dy shifte dhe shqipja këtu në mes, e cila në fakt nuk di sa mund të cilësohet si moll sherri, po gjithsesi ka ndodhur gjëra gjatë saj fundjave të cilat edhe i pam në klipin që u transmitua. A jeni ti dhe Adri që keni hyrë nga fillimi, apo Adri dhe Mirdoni që janë nga mesi? Edhe njerë dhe nëse se këtë. Këtë se këptu, asë. A jeni? Pa ka shumë e keni diskutuar që ne jemi këtu që nga fillimi. Po. Pikrisht. E kuptove, Iliriana? Sepse këta kam thonë që na nuk jemi lojtarë. Edhe, nuk e kam thonë për diri sa jena prej fillimit diri këto, kemi diçka. A ku kuptanë, veç për që ta e kam thonë. Sa është lojtari fort, dikush e ka zënë publiku në fund. Na veç e shojmë qa lunë që tu, edhe lojna që i kanë bo, ju kanë dështu pej fillimit. Unë që ashtu e shënë lojtarë nësë është i fort ose i dopt. Edhe besoj që dhe publiku e gjukën njëjtë. Vetë fakt e lojnë e fundit me Shqipën edhe ajo ju ka dështu. Qika ju ka kalzu, ju ka thënë lojnë nuk mëna me lytë me ju, se s'pë dini. Në këta e më prekë, dhe e najna shokë, se s'pë na një mëne mëna që dhejnë finale, edhe paka shumë. Edhe... Së është që ti në manë loja Shqipja, në kam bëjtë një publik. Jo, në së të manë loja. Qëllim jam është se cilin kënd mëna me qitë piktushit. Nuk është qëllim jam e manë në kënd kënd. E keni këtë kuptu. Je o Shqipe, kështu në kemë bërra shtë të bëjtë. Për që keni bo Shqipe, keni bo edhe që një mëshu. Jo, veç unë e thonë, po e thonë edhe banur tjetë. Nuk është shëshni, po në vjenë shumë kështë. Unë nuk e di, unë e veç e shohë situatat dhe muna me full, muna me ahuq krejt, po për që keni bu ma shqip, po sikur me pas familjare, ato unë e di, edhe këtë publiku e den. Edhe kjo ka bu me neve dhe na me ta. Në regull dhe. Në regull është, qka është për më të pengu kjo pjesë për shambull? Më ku pengu e mëre, unë jam përmi qitë qëto sajnë dhe publiku vendus të tani masë të kanë i dorë mirë. Jo pësë së me bani për lujën vetës, edhe jo po kapi me shqipën në stop, shqipë. Tregaj t'i shka. A e konsiderat në më thonë lojën e temve dopt? Po. Po, okej. Qëfa lojën e kam posë lojën këta me Shqipën 78 përbash? Ti automatikisht pe konsideran edhe lojën e Shqipës dopt? Loja e Shqipës me këta dy ku në dopt. Po, jo, përbash ka njëve t'kanë qërë. A e këtu vlo? Se së nga loshë? Te kini problem që ti së nga. Në loshë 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 në Ju ka dështu. Ju ka dështu. Ju ka dështu. Qka ndodhe më fënd që ta shro? Ndështu është lejë dopë se s'kina ofendu, se kina shokër. Asë, unë s'kima ofendu, dhe i stash. Qika ka ofendu? Ko Shqipja? Unë më nuk marë përgjëtësi për Shqipën, unë për ty jëmë të full. Ndështu, s'kina përshtu. Qa dhjën që ka përshtu? S'kina përshtu krojtësoj. Që Shqipja në ka mojtë këto, ose me në shmë një publik që në përkronë në stop. Edhe për në shmë publik. Ti po komenton një loj, një situat mes Shqipës edhe njëve. E shka, që e më thë? Po ja qësë publikot. Se tini are ke kështu. Publikot e bo për i fillimit. Edhe për i se ke po që je pa favorit, ke shkua pet në anën për Shqipës. Kjo është rrën që ka dhënë që aj ish banori i Big Brother. Nuk është rrën. Unë e dalë për i Big Brother që të moment e shpallin 24 ushe, nëse kom dalë në erë pa favorit. Kanë shumë nominem. Shprehu një që është dojnë, si që është problemi të jo. Nuk në gani, që kjo e vënë një torë dëmë. Në gani, një. Që është po pretë me u shprejë që është dojtë, kur për 37 sekunda i dha 2 deklarata. Pa ku jeti një që ato sekunda për mirë dëmë? Po ti veç në dojtë të vime dhe ma shumë një volë dhe që atë një lapë dhe kratë Shqipës. Po mirë dëmë, ti pori kur nuk janë. Atre, gëmë lë po në pëlqenë që Shqipës ke full, nuk ke full direkt në mu. Shkom dojnë me ta kuzu që i gjelaz, shkom dojnë me ta kuzu që i kiv një, jo, ke kalzu mës respekt, apo do me të kalzu, one pëse këmë thonë që është dojnë. Sepse e ke përmen një detyrë që në i ka dhëm vloj madhë për një, për vitin e ri që e patëm, e qitë e mu që s'kom falenderu. Një, Ilirion si ke thonë si artiste. Ke kalun personale. Ti ke ka thonë gjelës për artë mas dyave që morë. Është detyra e vlajt
madh që ne ka dhënë për bashkë. Sa do të thotë? Jo, i madh me dhunën se ka dashur. E keni jo, jo, kape. Me vetë dëshirë. Jo, bre vëllo. Me vetë dëshirë. Mirdhon Paculli nuk ka pas të kërkoj obligim. Vëllo, që kem si ka gallzu. E keni gallzu. Domethënë ka gallzu ju, ju ka gallzu për Banor, banor. Adri, Iliriana, Ardi dhe Mirdan. Atëherë, sepse u kthy te temat të cilën e keni diskutuar për Sintin dhe për gjithato. Desha me pyet, për çfarë maska e ke fjalën për Ardin dhe Mirdonin? Po maskat që kanë hi këtu me një loj, edhe po thonë që na zbojnë a loj, e kena arvish me komentu. Për realisht, po na nënshmojnë. E ka nënshmojnë Ilirianën si artiste, ja dhënë si artiste. Ndërkohë që është artiste. E dyta, më ka thonë, Sinikon gjende me falindëru, edhe pse këm kërku të vloj madh me qitë pjesën para dite kër i kina bo shtrimet, i këm thonë falindërit Mirdonit, e di shumë mirë, e këm kërku, po s'pas ka dalë, nese, do më thonë nuk qëndrojnë ajo që s'këm thonë falindërit. Qëto po do më thonë, mëse kap një personale, mëse boni jo profesionista me qitë profesionin që e kena për bashkët, edhe ju këm lutë prej ditës por, në debati, ju lutë në profesionin lene i jashtë. Po dhe me ojnë që rekomendat në botin. Po një mërën a ljojës, është ajo që ka... Po një mërën a ljojës, dhe në muzikën një. Po një mërën a ljojës, dhe në muzikën një. Po një mërën a ljojës, dhe në muzikën një. Po një mërën a E qiti jo falindërus, om qiti mu jo falindërus. Jo falindërus, jo e para asni moment, loj nuk ka mu me kërkën. Dy jo e para. On regull dhe vlosht ajo. Diri dukor dorë ka nominimeve, më në ka thonë publiku, apo dënë me najt, apo dënë me dolë. Edhe ja kena njës, mi analizu se cilin banor, ku më në me prik, ku ka bu gabime, se cilin. Se me nejt për star që ke loj. Po, veç përdo me tas qarru se po prik në shumë sene. Të nata e viri 3, nuk e ku pos planë për me natjes, edhe pëse më ka vro, se sincerisht nuk jo ka bërq. Është ideja kur dikush e bën i lodh se unë e di shumë Mirdonin, e di këtë publiku u shku ushtra natën e vitit 3, s'ka shumë të marr me këtë mënyrë. Ditën i kërku faleminderit edhe di që ajo shumë. Unë jam vetëm që bën faleminderit, do të bëj faleminderit para banorëve të tjerë. Ka komunikues si Eduard Trokiti për nuk është ajo se na ka përcjell pip pori di fundit kush ka dal me knu. Edhe kum thon për çfarë arsye, ai njerëz që s'ka respekt nuk e konsideroj artist. Nuk kum thon se ti je artist, nuk kum thon maestro, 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 mo çapo. S'është gjë, sipas tes. Në rregull, se kemi si Po të tëntoni me nacit personale, nacit se jemi kështë. Këty me kongë të juve ndonë, kom moderu të notën. Po më stuj se së të respektoj. Po më të respektoj, këm thoni që në ardi, këm ajo muzika që e kom qatë. Po më atë muzika, asë një herë. Ti po lidhësh me qatë ardi, që po thonë falimderit, me falimderit me muzika. E përmeni, e përmeni. E për një falimderim të ka për që ardi. Si, duhet dhe rastin me Shqipën, këm thonë ata që edhe kjo është jo falinderus, sepse Mirdoni është i but, e thove, onë jam, Mirdoni është i but, se onë jam pes, se kisha thonë që jam mës. Lujë e fmive nuk është. Zban, la, është, nuk është nga odër kjojës. Ju e keni kalëzu për shkaj një hikë, personal Për mu është lojë e dëbtë, publiku, në rega, për ty është, në intereson me një mirë për këtë pjesë. Shola për ty është, atë ja po shërën juve dëve. Ari për shka, ju kini orë që një mujni këtu, ju ka hupë energjia, s'kini takot mo, vetëm 7 treni, dhe më dhënë. Jo falë një vetëm dhume në rëfimit. Pisi që jeni me Shqipën që një 2-3 javë, Shqipja, kondi i kim të keqë. Shqipja, tha ma herët, është e qetë. Shqipja nuk mundet më kon e qetë, se s'është e qetë si person, po e